Zelandit na me maru. A me ndoni se meritoni finale më shumë se qifti tjetër dhe pse? Menej që e merituen a finalen, edhe këtë mas mire ka zënë publiku nesër. Se ma shumë se qifti, kësha tonë, nuk më ndo këtë e duen, mja njës më krasu, mena i kampi banorve tjerë, po menej që kena dhonë shumë sene, që na dalojnë edhe pri banorve tjerë. I nga mënu me qenë edhe në debate, shumisën e herave, pak ma ndryshë sa që e mbut debate, diri sa kena arna këto. Kena jep pak ma shumë muzikë që është që ajo edhe ana jone fort, jena mënu më kalzu djemë të mirë, që menej edhe nga kanë cilësu si të tilë, edhe besoj që edhe Big Brother, edhe publiku ka me zgjedhë mi pas, edhe një banor që jenë dy djemë që kalzojnë edhe që më nëshme konë vrana këti formati edhe si djali mirë për këndër fakti që unë se mohej, që kena pas në i moment me gabime, mirë për që jenë minimale mi krasu që ka ndodhë në Big Brother drejt tash. Kështu që se ma shumë sajo se aj s'kisha hi në krasime, se bene që tani për e marim atë kartën e publikut me kalzu, jo unë maj mirë, jo te, që kjo s'm ka pëlqy, edhe pse kërë diskutu me herët, këto kjo ka me shku, kjo s'ka me shku, adin, mene që nesër e kuptojna kush kanë finali edhe kush e meritan edhe pse e meritan. Qa keni dhonë ma shumë se... Dishka tjetër, që thove, kena dhonë shumë, qa keni dhonë? Veç një pytje, për me jam... Po, qa keni dhonë? Do me thonë, brana Big Brother VIP Kosova, na prej momentit që kena ardhë, kena jep shumë energji që e keni pas minimale, u konë një ambjent super toksik, momentin që na kena ardhë, kena më ri që me reflektu edhe të banor të tjerë me konë pak më pozitiv. Menej se cilit banor që ju kena afru, edhe kena najt me të, ka reflektu në mjërë pak matë mirë edhe u konë edhe ma pozitiv edhe në lojën e tyne. Na e na cilësu dhe si tilë që e kena dëmtu vetën, tu najt me banor të tjerë. Dhe me thonë, na kena bo, dhe me thonë, ka njerë e kena dëmtu qatë lojën të unë, ose shumë i thonë, mrena kësë e shpije, tu nëzirë në pak ma mirë komplet formatin e Big Brother, që të sa në këmë po që ka reflektu. Si ka më si që njerëzit nga jashtë, në kam parë mua që e kam dëmtu unë lojën time, për ju, për shambë. Kjo është pyqe tjetër. Shqipe, se kryta halo. Se kryta halo. Dhe me thënë, po është pyqe tjetër. Shqipe, shqipe, kesh të pojë, shqipe me ta. Për shëmbull, momentin se nuk keni qënë vetëm pozitiv, ju keni qënë vetëm negativ. A pajtua më të përgjigjës, se a këtej po të dojnë për kontekstit. Për nima po dalë për kontekstit. Kjo është komplet tjetër, më nga me ta kry, më nga me ta kry. Alo, që të shqipe, respektojnë pak, se une, alo, se kryta me ta. Se fulle për energji, apo më nëngjë, kur fulle për energji, jam dylloj energji, energji që kini jo mrena, se energji që kini posë mrena, ju ka majt juve një dy joft, tani një shtriton kënë shtrat. Apo më nëngjë, kada vish pak, apo më nëngjë energji që nja kini joft neve, sepse energji që nja kini joft neve, ju kini vendu specifikisht kënja me jop energjin, ja kini jop mas pori komandantë të sporë Shqipës, ja kini jop s'dyti blerantës komandantit dytë. Oke, më nga me fulli shka? Edhe me rastë. Pa tjetër. Oke, në mbardhë pak më herët të thërë, dhe me thonë, po bjenë këndërshti me fjallët e tua. Mu që kjo nuk më pëlqenë të ti, se më nushme shvizu së të atë në qyshtë pëlqenë varsi shpitirmeve. Më herët, kur thamë publiku që i aleat me Shqipën, tha jo në veç shëshni. O, është të sërë të shka tjetër, unë të shëndrej me Blerando se më pëlqen me najt me Blerando. Në kom najt me Shqipën se më ka pëlqy. Më falj, Blerando, a ju ka që juve dëve? Po, a ju ka thonë juve dëve? Të kejt banurë. Po, ta shështë pyqja tjetër, së përëm i përgjigjë 4 përgjigje për me njerë. A ju ka që Blerando me mërë informacione jashtë? Jo. Jo. Kur? Odri? Asë njëherë. Po shabu qatë energi... Blerando, atë moment që ka thonë... A ti di shka me thonë që... Odri të aspegoni... Po me aspegoni u shtori. Që kjo është Starlak? Jo, jo, jo. Që kjo është për shfallak? Jo. Që kjo është komandantin e jak urdhën? Po, që kjo është me jak urdhën? Ju ka thonë juve dëve Blerando, a e shku me jash nguim shapo thurë. Ajo është...